Do vazhdojmë rrjedhën e emisionit me mysafirin e ftuar. Unë kam hulumtuesin nga Instituti Gab Berat Taçi. Berat, mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes, mirëse u gjej. Berat, ditën e diel ti faktikisht publikove ulën timin tënd më të ri, projekt buxheti viti 2016 sfidat apo jo? Të këtij projekt buxheti. Në fakt ky projekt buxhet ka një muaj që vetë ka dal faktikisht. Ty në këtë periudhë një mujore të ka marrë kohë besoj ky hulumtim apo jo? Cilat janë ato sfidat e vërteta që ti gjete gjatë gjithë hulumtimit në punën tënde? Të këti projekt buxheti? Po, fillimisht duhet të them, projekt buxheti ashtu siç parashikohet me ligj, ka dalë me 30 tetor, është publiku i Ministrisë Financa, pastaj me procedurë duhet të përcjellet në Kuvendin e Kosovës. Besoj e keni pa mbledhjen, po, ka qenë situatë shumë të sinuara. Është ende në fakt. Projekt buxheti ose buxheti është njëra prej instrumenteve kryesore makroekonomike në Kosovë dhe njëra prej të vetmeve. Dhe është një instrument të për më rëndësi sa i përket politikave edhe zhvillimit ekonomik edhe ndikon çdo sferë të jetës në Kosovë. Fatkeqësisht nuk ka mund të diskutohet ashtu siç meriton një dokument i rëndësisë së tillë. Dhe do të thonë ne si institut e kemi analizuar këtë projekt me qëllim që edhe ne me kuptuar zhvillimet kryesore edhe njëkohësisht me u përcjell një analizë deputetëve të Kosovës, që me u lecu atyre dhe të thëtë leximin e bugjetit, edhe një kosisht dhe të thëtë me krasu ndarjen e bugjetit me nevojat e shtetit, ashtu dhe të thëtë si që i ka raportu raporti progresit, edhe plani kombëtar për reforma ekonomike që është hartu nga qeveria e Kosovës. Dhe të thëtë, çka kemi bënë si institut është kemi adresu tri pyetje me këtë analizë. A premton ky buxhet zhvillim të qëndrueshëm ekonomik ose rritje më të madhe ekonomike? Edhe cilat janë zhvillimet kryesore edhe si është orientuar dhe të ndarja investime e kapitale në për komuna? Kjo është ka qenë si pyetje e ndarë në këtyne dytë para. Kjo është parimisht çka ne kemi bënë me këtë analizë. Se i të konë këtëre tre pytjeve, si pas te, cila është përgjigja? Po, sa i përket pytjes, do thëtë, a premton zhvillim të qëndrueshëm ekonomik ose rritje më të madhe ekonomike? Ne mendojmë që jo, për arsye se nuk dalën shumë nga buxhetet e kaluame. Do thëtë... Do thëmë, pra përstisht është po aj? Po, është që dëshme që do thëtë, ta zëm 50% e investimeve kapitale shkojnë tek Ministria e Infrastrukturës. Domthon pjesa më e madhe e këtij buxheti domthon ka përqen në asfaltimin e rrugëve, po, të cilat vetë kanë filluar punën edhe do përfundojnë. Pjesa më e madhe shkon në asfaltim të rrugëve, do thotë edhe në kuadër të kësaj ministrie pastaj ki infrastrukturë të ndryshme, do mund të mëshin infrastrukturë rrugore, hekurudhore, mirë po gjitha 100% të këtyre investimeve kapitale brenda Ministrisë së Infrastrukturës shkojnë në infrastrukturë rrugore. Megjithëse infrastruktura e korridore ka qenë edhe plani i qeverisë Kosovës për të lecu tregtin me rajon. Kryesisht tregtin, po. Po, si do thotë si mbar botën ndoshta. Po. Po, edhe ne nuk kemi pa një përfshirje të kësaj infrastrukture. Ne jemi të vetëdijshëm që ato na bëjnë duket ato që kanë qenë. Unë që janë 11 vjetë që jetoj këtu në Kosovë, nuk kam vënë rënë ndonjë ndryshim, apo ato janë besoj të njëjtat, po, a? Po, po. Do të thonë, na jemi të vetëdijshëm se qeveria e Kosovës do të hyjë në kredi, do të thotë për realizimin e disa projekteve të infrastrukturës së korridorit. Mirë, po çfarë është problemi me buxhetin e Kosovës është që vazhdimisht ka një farë vendimarje ad hoc, si më thonë. Është identifikuar edhe prej raportit progresit, mirë po për shembull, ka zgjedhje vendoset më rrit pagat. Edhe pastaj projektet që planifikohen, ose nuk përfshihen fare, ose tash detyrohen me marrë kredi shtesë jashtë buxhetit, do thotë për me realizu projekte që janë esenciale për zhvillim ekonomik. Tash, në këtë rastin e këti buxheti, janë rritë subvencionet, nuk janë rritë pagat edhe me ditit, po janë rritë subvencionet kryesisht për veteranët e luftës edhe për skemën sociale dhe pensionistët kontributdhënës. Dhe dikun rreth 42.5 milion euro është rritë kategoria transfereve sociale, që hinë këto kategori që i përmenda pak më herët. Dhe të kemi një orientim të buxhetit në
në sferën sociale, mirë po kemi ngecje në aspektet tjera. Dëmë thonë, ka janë menjanu për shembol investimet edhe për Ministrinë e Bujqësisë, aty është planifiku me pa subvencione matë mëja fillimisht, si që dini premtime kanë qenë shumë mëja për, nëse s'ka bëj vetëm në Bujqësi, kanë qenë 20.000 vende, 3 atë punës. Do më në gjithsej kanë qenë 200.000, po normal, të ndarë. 200.000 ka qenë totali. Totali, pra gjithsej kanë qenë 200.000, po thonë po pastaj normal, të ndarë në përse forë të ndryshme. Po tash, kur jemi të kjo 200.000, një premtim shumë rëndësi i dy partive në pushtet, ka qenë kë fondi për punësime edhe investime. Dëri tash? Që fondi cili ka pas me u bo prej fondit të privatizimit, dhe, si me thonë, ka qenë njëra prej instrumentet kryesore me anë cilët qeveria ka pretendu me kriju 150.000 ose 200.000 vene të rejat punës. Mirë po, kjo fond nuk figuron fare në bugjet, edhe nuk kemi po që ka ndonjë iniciativë për aktivizim të fondit. Për këtë arsye dhe të thëtë edhe për disa arsye tjera, nuk duket kjo si një budget dhe të thëtë tipik zhvillimor. Më shumë duket si një budget që i vazhdojmë projektet e vitit kaluar në infrastrukturë. Në fakt, mos i vazhdojmë projektet e veta të lëna për gjysëm? Ato e në projektet, si me thëmë, publike, të zonë të Ministria Infrastrukturës, 89% e projekte vjen vazhdimi vitit kaluar. Ki shumë pak krisi në... Rritje ekonomike nuk presim, dhe më thonë. Shqyja, rritje ekonomia, ndo një rritët edhe vetëm nëse e lenë, kështu pa e prejke, që ajo rritët. Është një rritje vogër ekonomike, pa ndërhyrje, dhe të thonë. Mirë po, ato e në projektimet të Ministrisë Financa, o kanë mendu që rritje ekonomike ka me qenë dikun 4%, që është më e mollë se vitit kalu, mirë po... Kër folim për rritje ekonomika, e nuk varët vetëm për i bugjetë. Në këtë rast e kemi krasu bugjetin si instrument shumë më rëndësimir, po pritën investimet në Kosovën e Re, dhe të është investim privat, është Brezovica potencialisht, edhe vetëm këtu dhe investimet, dhe të nëse realizohen, ato mund të ndikojnë, dhe të që rritje ekonomike të rritë dukshëm. Mirë po këtu janë politika jashtë, dhe të shpenzime jashtë bugjetit të Kosovës, ne do të kemi analizu bugjetin e Kosovës dhe nevoja që janë identifiku prej raportit progresit. Për shembol, një problem tjetër që kemi po të këtë bugjet është se vetë qeveria Kosovës edhe ka planifiku që trajnimi profesional me qenë njëra ndërshtyllat e masave aktive të punësimit, për ashtu se edhe ka munges të aftësive prej anës punëkërkuzve, edhe do të ka pas nevoja nga ona biznesit për disa profesionet të caktume. Mirë po, budgeti për Departamentin e Trajnime Profesionale në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale nuk është rritë fare. Në thonë, të Ministria Punës kretë rritjen ose koncentrimin e kanë marë projekte sociale. Që që përmenda pak mëret është ligji për veteranët e luftës, subvencionet që cilat janë darë, po pensionet. Të këtë janë në kuadër të Ministrisë Punës. Kër jemi të miqenja sociale, një fond, apo një ligjë të i përmërëndësi, cilin nuk është përfshi në këtë bugjet, me gjithës është miratu në fond vitit 2014 ose fillin vitit 2015, është fondi për sigurime shëndetësore. Më dhënë, qeveria Kosovës nuk po gjenë bugjet, ta është 2 vite radhazi për me realizu një projekt ose një fond kas me rëndësi për mirëqenjen e qytetarëve, të marë parasysh standardin e olët edhe pa mundësin tonë për të shëru dhe të të me pare tona për shkak të të standardit. Të bugjetit të standardit të cilitneve ende faktikisht. I bje që tjetë viti 2 radhazi që shumica bugjetit faktikisht shkon për asfaltimin e rrugve. A i bje që neve kemi ka shpunët mirë edhe nuk nga kanë betur që tjetër si pas jush, në njëre keni hullumtu këto projekt bugjet. Nuk kemi ku t'i dërgojmë paratë edhe po i lëmë rrugve, po kushtimisht? Po, në këtë rast arsytimi i qeveris, i Ministrisë Financave ka qenë që si me thonë, qeveria paraprake ka hyjë në obligime, në projekte 3-4 vjeqare, dhe ne obligohemi me imbajt dhe të kontinuitetin e asoj ati obligimi.
Edhe një, si më thonë, arsyetimi i tyre ka qenë që nëse është buxhet i keq, ai është i trashëguar edhe ligjërisht ne duhet ta vazhdojmë. Ta vazhdojmë. Tash kjo është për këtë vit, mirëpo arsye pse ne orientohemi në infrastrukturë rrugore, mundet me qenë mungesa e kreativitetit të politikë bërësve, mungesa ideve. Mm-hmm. Po është edhe një problem tjetër, se për shembull kur të investon në asfalt ajo shihet. Mm-hmm. Edhe është shumë atraktive për vota. Kur të investon në të zonë në edukim, ato i shohin në nxënësat të cilët mandje nuk votojnë, për shembull në edukimin. Po, sepse dhe pa e bërë 18 vjeç nuk kanë se si të votojnë. Po, unë në edukimin fillor, ato pezum ne, nëse i shpenzojmë shumicën e parave në laboratore, ato në rregull vjen në shtëpi, fëmia tregon që i ka ndërtuar në laborator, po votuesi nuk e sheh ato as ditë. Unë mund të më qenë edhe kjo një logjikë mrapsht. Po, që vazhdimisht tek neve është, sepse ne gjithkohë gjëra që duhet të ti shohim, dhe po, po ato janë më të prekshme për votues, edhe krijohet një përshtypje sikur për një me është është punuar ose është punuar, mirë, po këto janë shumë afat shkurtë. Do të thotë investimi në rrugë, gjenerove në tri atë punës për aqë sa ndërtuhet rruga, të zëmë një vjet, dy vjet, ose autostrada. Po, që për shumë projekti më i madh kapital është autostrada Prishtini Honi e Nelizit, që në këtë vit do ndohen diku rreth 108 milion euro vetëm për atë projekt. Do të buxheti total është rreth 1.6 miliard euro kohë të hyra. Edhe do të thotë këto projekte e kanë bllokuar në një farë mënyrë orientimin në sfera të tjera dhe për këtë arsye ka bërë që mulon shumë projekte me rëndësi jonash. Për shembull, administrata publike është, Ministria e Administratës Publike është institucion tepër me rëndësi sa i përket reformës në administratë publike. Në çfarë reformën punojnë ata? Reformën përgjithësi në administratën publike, në përmirësimin e shërbimeve ndaj biznesit, ndaj qytetarëve, përmirësimin e politikëbërjes, do të thotë administrata publike në tërësi është tetë me rëndësi për qoftë për zhvillim ekonomik, për secilin aspekt të jetës, edhe tash bartë se kësaj reformës është Ministria e Administratës Publike. Në raport progresit u adresu si problem mungesa e buxhetit për këtë ministri, mungesa e stafit. Tash për kundrazin këtë vit, na nuk kemi as rritje stafit, as po kemi rënje të buxhetit për këtë ministri. Kjo është edhe një gjë tjetër që është lënë anash, do të thotë. A shpresoj që vitin tjetër, ndoshta këto asfalte do të përfundojnë, edhe po, ky po, projekt buxhet ndahet edhe aty ku po, nuk shihet, po ka ngeci dhe është në të mirë të qytetarëve. Viti tjetër është po e njëjtë. Më thonë za relativisht lart. Jo, nuk e dim saktë si ka më u duk për arsye se tash është një proces i ton, janë dikon rreth 86 organizata buxhetore, të cilat propozojnë projekte te Ministria e Financave, ata diskutojnë gjatë tëm vitit edhe prapë tetor vjen i njëjti si me thonë dokument, finalizim me projekte tjera. Nuk e dim sakë si do duket mirë, po shpresojm se jo si kjo. Domthonë kjo është më rëndësi. Ky buxhet si i tillë nuk premton kur gjë do të thotë ndryshim të madh prej viteve të kaluara, e na e dim qysh. Të si kanë qenë ato vite, kështu që mos pretendoni diçka më ndryshe për këtë vit me pak fjalë. Beraton, falenderoj që të kohë bërë pjesë e kësaj interviste, mbritëm kështu në minutat e fundit të minutazhës për mysafirin e ftuar. Ndërkohë, shumë suksese në hulumtimet e tjera të cilat i do të sjellësh sa i takon Institutit GAP, dhe shpresoj që fjalë më të mira të kemi ndërkohë nga të gjithë stafi juaj sa i takon hulumtimeve që bëni vazhdimisht. Po, edhe po më ja, okay, për mos më mit bërë aspektit pozitiv, për mos më thon vetëm fjalë negative. Pozitive kemi pas se është rrit stafi te disa institucione që mirën me sundim të ligjit, këshili prokurori shtetit, këshili gjithësori Kosovës, edhe një kosisht është rritë planifikohet murit stafit të doganat e Kosovës edhe administratat atimore që mund të me ndiku me ullë informalitetin edhe mirit hyrat e bugjetit, mirit kapacitetin për projekte matë mëlloja, për numër matë madhë projekte në vitin arshëm. Kjo është, që ka kemi pasi pozitive edhe
për me lënë tash një shije të mirë për mëngjes. Në fund. Okej. Okay. Faleminderit shumë. Berat, unë uroj shumë suksese. Ishte kënaqësi që të pata në studio. Rrjedhën e emisionit tonë do ta vazhdoj me një herë muzikë, duke u rikthyer më pas në studio, duke vazhduar me storjet e gazetarëve të mëngjesit në tribunë.